Nëse ti arrin të ndikohesh vetëm nga një video e imja, disa minuta, dhe të marrësh atë energjinë e lartë që unë përçoj tek ty, imagjino se çfarë mund të bëj për ty 6 seanca që zgjasin mbi një orë. Imagjino se çfarë mund të bëjnë për ty, si mund të ndikohesh ti me 6 seanca të tjera plus këtyre, të cilat janë meditim në grup me një energji shumë të fuqishme. Imagjino ti shtojmë kësajt edhe 100 seanca meditimi të tjera të regjistruara që do t'i kesh për gjithë jetën. Dhe përveç kësajt, disa detyra dhe praktika shumë të fuqishme që unë i kam zbuluar dhe praktikoj vetë në jetën time për të qenë këtu ku jam. Pra, unë po t'jap gjithë shka që kam në këtë trenim. Po jap të gjithë energjin time, të gjithë fokusin tim, të gjithë punën time. Ti, qëndro disa minuta, reflekto mbi këto gjëra që unë të ofroj, dhe merr një vendim nëse vërtet ja vlen që të bësh pjesë e këtij trajnimi. Edhe një javë kohë ka për ta marrë të vendim.